for the message. Ja, i kemi ndarë dhe rolet. Polici mirë, polici keq. Tani do kalosh tek jemi të dytë mirë dhe të dytë këqij me raste. Sa bukur, bad boys for life. Me raste. Do kalojm pak tek pyetjet personale. Pyetjet personale. Do i bëjmë vetë Arbër, se kemi shumë për të folur me Sara. Jam su tani, ose ç'problem. Ne kemi konsumova veten dhe zërin. Teksa mbetemi tek shtëpia e Big Brother, sigurisht që dashur apo pa dashur, e thamë që ti u bëre se një tregon që, po në fakt, ishte dikush, ishte një djalë që ty ndoshta mund të të pëlqente në biseda, ndoshta mund të të pëlqente pak më shumë se të tjerët, dhe a ishte një djalë, ky a ishte e qartë për publikun, ky afrimiteti yt me Fationin, pra a ishte real, miqësor, apo ndoshta mund të kishte lindur diçka nëse do të vazhdoni të ishit pjesë së shtëpisë? Nuk e di, them drejtën, nëse do kishte lindur diçka, po Fationi është më ka nejtë afër në ato momente kur unë ndjesha keq. Në fillim nuk haja buk, të them drejtën, dhe Fationi thonë të shiko do hash me zorë, gatun të më ka nejtë shumë gati. Normal, Lona, shu të kësha përru. Po, shumë djali mirë. Po, kësha gatuar trana, petka. O, trana, vdes. Shikon. Kështu që nuk e di, nuk mund them, sepse i kam bajtë dhe bajtë tjera shumë afër. Jo, kemi raporte kështu miqësore. Po, kemi folur, jemi miqë. Keni bërë një plan për si se bëm këtë kështu, si se bëm atë kështu? Jo, jemi aq të padjallëzuar ne, sa nuk i bëjmë këtë gjë, nuk flasim këtë gjë. Po pra. Atë shkretë, as puna jonë, të mirë të jetën. Jemi si enjoy çat bëjmë. Sara, ti patë një super surprizë, një nga më të bukurat brenda shtëpisë së Big Brother. Arbër, me që nuk je në DNA ose dhe mund të jesh, po bën sikur. Do bëhet xheloz. Sara si zbritën nga qielli. Po, janë ato trëndafile. Da, po, dhe shumë buqeta me lule. Ta themi, apo mos ta themi. Dhe u tha që është një admirues sekret. Por, unë besoj. Dhe pa e theri këtu në topar, me në radu gjisha unë. Zbuluar. Mesajëm kanala shumë. Ja, mund. Si për fundime, kemi zbuluar këtë djalin? Duke që po, duke që kemi zbuluar, por, ja, që kaq mund them për momentin. Kur ta kemi atë konkrete, po, jemi në rrugë të mirë. Kur ta kemi konkrete, do ta... Do ta bësh publike për të. Po pse s'më morën fare seriozisht që mund të isha unë për shkakun? Po, se e kemi gjetur, se mos keq kuptohemi. Do ta bëjmë publike nëse e kemi gjetur dhe un kam bërë thirrje për këtë adhurusin në disa programe dhe kanë dalë disa opsione para, po tani duhet i vërtetojmë. Jam disa. Ka disa opsione, ha? Jam disa. Duhet i vërtetojmë Arbër, sepse dalish para thosh jam un adhurusi, tani un i dhu provat, se nuk jam vajzë që mashtrohem lehtë. Ti nuk do zgjidhësh atë që realisht ka sjell trëndafilat, po atë që do të pëlqejmë fundit. Po patjetër, trëndafilat janë shumë i bukur, po tani janë në shumë gjëra të tjera përveç trëndafilave. Një kputur nuk çon ai shumë trëndafila, më beso. Se masa ishin, se më kam përësit 1234. Na, ja, ishin më shumë. Ishin më shumë? 1235. Nuk jeti e shikon. Për një tiku. Sara, ti po thoje që je transferuar tashmë në Shqipëri, po shë projekte për të bërë pjesë, jo vetëm e showbizit, po ndoshta edhe televizionit, jo, po e pyes, familja jote, çfarë të tha kur dole, dhe më thënë si është ndjerë për ty, edhe çfarë po përjetojnë tani që besoj jeni të gjithë në Shqipëri, apo jo? Po, ishin shumë krenar, normalisht, sepse ato kanë qenë arsyja, pse kanë motivuar që të hy aty, por, thanë, shiko, Sara, nuk kemi po 100% vetë vetja jote. Po, sa ta t'njojnë më mirë. Po, ato m'njojnë dhe thonin, shiko, ti nuk je kjo që rrinë kaq urt, ti flet, ti merë pjesë në për debate, edhe për këtu janë zhgënjur pak, se kënë thanë, shiko, nuk ke qenë 100% vetë vetja, ama normalisht që janë lumturu me sjellin time aty mrejn, edhe ka pas normalisht momente që unë kam qenë shumë aktive, edhe pse jo gjatë gjithë kohës, edhe janë happy me sjelljen time. Vajza, çfarë të thaj?
Vajza, e kishte marr malli, por prap ishte i qik, kishte ngel hatri. Po të bante mëri normalisht. Ke lan mua 3 javë. E për kë pra ta? Por e mashtrova se ja di mënyrat un normalisht. Isha brenda në ekran, mund të më shihe 24 orë në 24 direkt. Po për këto projekte që na fole pak më parë, mund të themi diçka më shumë? Jo, për momentin nuk mundemi. Kan bën me televizionin apo po, privatisht? Ah, okay. Do merren vesh, kështu që nuk është diçka. Okay. Qen ka shumë nice si yes, gjë. Pra course. Do të shohim në ekran. Na vjen mirë. Vesh pasaj kur të mbaroj emisionin apo jo? Ta mendoj. Shumë gjëra do ky Arbër sot, nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj Arbërin sot. Sara, ti po thoje që kjo eksperiencë në fakt ka qenë ndoshta më veçanta, po ndoshta edhe më e vështira që mund të kesh provuar. A kishe ti ndonjë moment kur je ndier vërtet keq brenda shtëpisë, dhe cilët ishin personat prej të cilëve jam ndjer në këtë mënyrë. Mund them jam ndjer me vërtet keq kur ndodhi nominimi i fundit kur më nominoi Juli, sepse gjatë gjithë qendrimit tim aty mrena kemi qenë afër me njëri tjetrin, më mbante afër dhe me njerëzit që ai debatonte kur erdhë pjesa zgjedhjes, ai zgjolli ato që të rinin në shtëpi dhe aty kuptova që njerëzit këtu nuk janë dhe aq real sa mund të paraqiten ty aty, se kur vjen puna për të bëj një zgjedhje nuk dua të shpëtojnë. Dhe këtu jam ndjerë me vërtetë zhgënjyme nga Juli. Po këtë gjë nuk është se nuk e prisin, apo jo, se në fund ditës nga biku dihet se të gjithë janë për një lojë. Prisja më shumë e pret aty, por më shumë e pret nga njerëzit që nuk rrinë shumë. Po. Më shumë e prisja nga njerëzit që kemi pas debate, gjëra, por jo nga njerëzit që më kanë mbajt afër, kështu që po. Si të duk prajmi i djeshëm? Do me thonë, e parashikove që mund t'ishte Lediona persona që do jo, dilte? Jo, merë shumë kesh që doli Lediona. Lediona është një vajzë shumë e mirë, më ka nejt afer dhe ato ditet e para. Besoj që ka njerëz aty mrena që nuk... që du të vinin para Ledionës. Po, Rikja du të dilte para Ledionës, sepse une shof Ledionën më aktive, më lojtare. Kusht tjetër... Për jetë mirë nuk më të them se është shumë personazh interesant dhe nuk ka pas kohë që të tregoje vetën. Që të shpërthej. Po, po. Jetë mirë ti kanë dhënë gjithmonë këtë rolin e i kanë e, opinionisit, këshilltarit. Po. Si e ke parë aty? Se është tani mos harrojmë që është një ish fitues jetë mirë. Si e ke parë brenda, domethënë normalisht aty brenda është ndryshe nga çfarë bën jashtë. Thjesht mendoj që po e merr shtruar lojën e tij. Po, edhe kam besim, loj që nuk shtrohesh dot. Është një loj që nuk shtrohesh dot, por besoj që publiku e kanë kuptu që ai pozin diçka në vorbet aty edhe do të ndodhë nga diçka. Po, e ka lënë publikun që ta kuptoje se shiko, unë kam gjëra të tjera që kush do doje ti që ta fitonte Big Brother? Unë do doja, kë do doja unë? Them drejtën si pas lojes, unë do doja Eglen, sepse pavarësisht atyre ofendimeve, le themi që gjithë banorët i kanë bërë aty mëra, jo vetëm Egla. Me që jetë Egla, gjithë kemi një kuriozitet të madhë që Egla këtë lloj reagimesh, lojesh i bën sepse është një lojtare mirë, i bën sepse është ashtu, apo se është një miksimi të dyave. Po, se ajo është edhe këtë... mendoj se ajo pjesa aktrimi gjithjetës e saj bën një pjesë shumë të madhe tek loja saj. Edhe është vështirë të them a është me vërtet apo është një super aktore. Besoj pak nga të dyja. Okej. Okay. Po. Të dëgjojmë një këngë të bukur? Yes. Do të vazhdojmë të jemi me Sarën. Ishte dhe... më bukur të dëgjonim Sarën, po dhe kënga e bukur. Do të dëgjojmë një këngë tani dhe është pikërisht Mirage nga One Republic në Top Albania Radio. Do të rikthehemi me një tjetër vajzë Supergirl që do të vinë në 18:30 në Top Albania Radio. Me Sarën do të jemi sërish.